Përshëndetje të ndëruar shikuesi në emisionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Më një minutë heshti ka filluar seanca solemne e Kuvendit të Kosovës në nderim të rënjes së komandantit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës Ilias Kodra dhe 315 dëshmorëve e martirëve të rënë më 30 prill 1999 në Drenicë. Me këtë rast krerët e shtetit, presidenti Avjosa Osmani, kryeparlamentari Glauk Konjufca dhe kryeministri Albin Kurti deklaruan se Ilias Kodra është ndër figurat më emblematike të UÇK-s sa i përket bërthamës themeluese të kësaj ushtrie të lavdishme në krye me komandantin legjendar Adem Jashari. Rënjën e komandantit të UÇK-s Ilias Kodra e 315 dëshmorëve e martirëve 25 vjet më parë në Drenicë, Kuvendi i Kosovës e nderoi me seancë solemne. Presidentja e shtetit, Vjosa Osmani, tha se 25 vjet më parë fshatrat Vërboc, Shtutic, Trstenik, Dashevc, Bakse, Globar u ndodhën në egërsinë e regjimit gjenocidal të Serbisë, një ofensiv që e kishte të vetmin qëllim, shfarosjen e shqiptarve dhe spastrimin etnik të shqiptarve nga Kosova. Përballë regjimit kriminal të Serbisë, Ilias Kodra dhe bashkëluftëtarët qëndruan të vendosur për të luftuar për idealet e lirisë, drejtësisë dhe dinjitetit shtetëror. Ata dëshmuan se edhe në kohrat më të errëta, triumfon drita. Ata dëshmuan se kundër tiranisë, triumfon gjithnjë guximi dhe vendosmëria për ta mbrojtur atë dheun dhe lirinë. Ata dëshmuan se lufta për liri ishte e drejtë e jona. Ne mbrojtëm pragun e shtëpisë, mbrojtëm Kosovën, mbrojtëm dinjitetin e popullit tonë. Kryeparlamentari Glauk Konjufca tha se heroi Ilias Kodra është ndër figurat më emblematike të UÇK-s që i përket bërthamës themeluese të kësaj ushtrie të lavdishme në krye me komandantin legjendar Adem Jashari. I rritur e formësuar në frymën kombëtare e patriotike që në rinin e ti, Ilias Kodra nuk kishte asnjë iluzion se Kosova mund të çlirohej nga Serbia pa luftë të armatosur. Prandaj pikërisht për këtë arsye, u bashkua me Adem Jasharin, Hamz Jasharin, Zaher Pajazitin e të tjerë në njësitin e par ushtarak që ishte bërthama e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti tha se seancat e veçanta si kur kjo e freskojnë prymën që e ka krijuar Republikën që janë dëshmorët e martirët e lirisë. Në nëntor të vitit 1991, Ilias Kodra, së bashku me Fadil Kodrën, Adem Jasharin, Murat Jasharin dhe Sahet Jasharin ju bashkuan grupit të dy të vullnetarëve që u stërvitën ushtrakisht në Shqipëri nga oficerët e armatës shqiptare. Atë kohë Ilazi ishte 25 vjeç. Pas kthimit të tyre në prekaz, kur policia e Serbisë kreu sulmin e parë ndaj familjes së Shaban Jasharit në prekaz me 30 dhjetor 1991, Ilazi ishte ndër ata që bashkë me shok rezistuan me armë atë ditë. Jeta dhe vepra e heroit Ilias Kodra u nderua edhe nga përfaqësues të partive politike opozitare në kuvend. Në kuvendin e Kosovës po mbahet seanca e radhës ku po diskutohen disa pika të rëndit të ditës. Deputetët po debatojnë përgjetjet e raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe disa pika tjera, ndërto votimi i disa marrëveshjeve ndërkombëtare, votimi në parim i projekt ligjit për provimin e maturës shtetërore dhe shqyrtimi i dytë i projekt ligjit për performancën energjetike. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në mbledhje në Këshillin Ministror për Integrim Evropian tha se antarësimi në BE duhet të jetë i bazuar në meritokraci dhe janë të gatshëm për të filluar negociatat. Ndërkaq zëvendës kryeministri Besnik Bislimi deklaroi se deri në qershor presin të përmbushin edhe 50 masa të kërkuara për antarësim në BE. Ne dorëzuam aplikacionin për antarësim në Bashkim Evropian. Besojmë që antarësimi në Bashkimin Evropian duhet të jetë i bazuar në meritokraci. Si demokracia më avancuar në rajon, ne jemi të gatshëm të përgjigjemi mira pyetjeve teknike që vijnë nga Komisioni Evropian. Krahasuar me rajonin, Kosova është jo vetëm e gatshme për statusin kandidat, por edhe për të hopë negociatat dhe kapitujt e shumë të drejtë antarësimit. E dyta, antarësimi në Bashkimin Evropian është zgjedhje strategjike. Ne kemi bërë zgjedhje, andaj agenda e reformave evropiane në qeverinë tonë që nga fillimi i mandatit është trajtuar me shumë seriozitet. Programi kombëtar i integrimit evropian është dokument i strategjik që përfaqëson spektrin e gjerë të reformave që i ndërmarrim vit pas viti në realizimin e marrëveshjes sonë të përbashkët me Bashkimin Evropian
pra marveshën e stabilizim asocimit. Këtë reforma, para se të nëndimojnë në avancimin tonë drejt integrimit në Bashkimin Evropian, nëndimojnë në arritjen dhe nëzitjen e zhvillimit ekonomik të vendit drejt një standardi më të lartë jetesës dhe mbulojnë kështu të gjitha fushat e sektorit që mbulojnë puna e qeverisë. Komisioni për ekonomi, industri, ndërmarrësi dhe tregti ka miratuar projektligjin për kriptoasetet dhe po regjistrin e pronarëve përfitues. Mimoza Kusari Lila nga vetëvendosje tha se në përmjet të njëtit do të nëzitet inovacioni si dhe do të krijohen parametrat të siguris për parandalimin e shpërlarjes së paras. Më në fond është finalizu nisma e 6 deputetëve në nënshkrues, antar të Komisionit për ekonomi, në procedimin dhe draftimin e projektligjit i cili për herë të parë bën regulimin e tregtimit dhe posedimit, gjithashtu përcakton edhe kushtet e miningut për kriptoasetet. Si një prej valutave virtuale të reja me koncept të ri jo vetëm për Kosovën, por edhe Bashkimin Evropian e vende tjera të zhvilluara, jemi munduar që të kemi një draft legj i cili përcakton kurnizat e mirëfillta të veprimtarisë, nxit inovacionin dhe investimet, por gjithashtu krijon edhe parametrat e sigurisë për parandalimin e shpërlarjes së paras dhe financimin e aktiviteteve tjera të jashtëligjshme. Më duhet të them që përveç punës dy vjeçare, në fakt, me disa ndërprerje në proces, kemi pasur mbështetje të drejtë për drejtë edhe nga Këshilli i Evropës. Sot pritet të votohet për formimin e qeverisë së re të Serbisë. Mandatari për kryeministër Miloš Vučević paraqiti kabinetin qeveritar, ku me styre janë edhe dy në listën e zezë të SBA-s, të cilët janë hapur të lidhur me Kremlinin. Aleksandar Vulin i propozuar për zëvendës kryeministër dhe Nenad Popović i propozuar për ministër pa portofol. Departamenti Amerikan i Shtetit shprehu zhgënimin nga këto veprime. Ndërka që opozita e tjeshme e cilësën skandaloze një përbërje të tillë të qeverisë së Serbisë. Aktivistja sërbe për të drejtat e njeriut Nataša Kandić ka reaguar pasi Departamenti Amerikan i Shtetit ka shprehur shqetësimet për të propozuarit për poste në qeverinë e Serbisë. Dash ka shprehur shqetësimet pas propozimeve që të sankcionuarit nga thesari amerikan të jenë pjesë e qeverisë së re, Aleksandar Vulin dhe Nenad Popović. Për këtë reagim, Kandić nëpërmjet platformës X ka shprehur zhgënjimin e saj për mungesën e ndonjë veprimi nga Serbia. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e ka mbruar mentor Latifin, ambasador të Kosovës në Zvicër. Osmani ka shkruar në platformën X se është bindur se ai do të vazhdoj të punoj drejt forcimit të lidhjeve ndërmjet Kosovës dhe Zvicrës, një aliati vjetër dhe shtëpia e shumë antarëve të diasporës sonë. Në marginat e takimit të ministrave të Bashkimit Evropian, ministrja e punëve të jashtme Donika Gërvala ka takuar homologun e saj estonez Margus Canka. Dy ministrat biseduan rreth situatës së sigurisë në Evropë dhe Ballkanin Perëndimor, rreziqet që kërcënohen nga Rusia dhe satelitet e saj, si Serbia, si dhe nevojën e ndërmarrjes së veprimeve të përbashkëta në ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në rajon dhe më gjerë. Gjatë këtij takimi, Gërvala e njoftoi ministrin estonez rreth progresit që Kosova ka bërë e gjithashtu e falenderoi për mbështetjen e madhe që Estonia ka dhënë vendit tonë në procesin e antarësimit në Këshillin e Evropës dhe tani në hapin e fundit për antarësim në Këshillin e Ministrave. Të nderuar shikues, këtu e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, ndërka tani do të lidhemi drejt për drejt me komunën e Vushtrisë, ku është organizuar akademi për kujtimore në përvjetorin e masakrës së studimës, në të cilën po merr pjesë edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti.